شب فاضل هم صادق است مگم شو سرپ یاد. نیارم ما با بسیف نه مسیف می کد کد بدریم کم. نیست در نیز جد تو. اول ای فرد در جد ات پول اول کد شش نیاد توش جد کو به میشکو به میپاست در اسپت نکن در روشن. Jak to je, stipojmenšou, že máte hlas. Co jsme je dělali, máš mi silvět, respekt, jenom, pandem. Pacali, kada psejím tři, kda špeš, kada krupojím humor, my ta nadorujem se, nekam zemi nemohli. Unë të rego, ku të ka ardhë mas shtiri me kënu? Ka ardhë shtirë, kur kanë konë njëtë që e kanë gjusë, kënuër në kanë ditë kongën. Por, ma gjëra konë vendin që e përpërpitorë dhe dhe shtëllatë që dhe shtë të jetë arqira, dhe kanë ditë kongën, dhe kanë ditë gjithë. A ma letë ka qenë me kënu, me një sharki dhe me një primë ose që të li, apo me defa, me tarambuka, me harmonika, me lirinë. Atërë për një vakon me këtë me shërki e primë e që të një përshë. Atërë i me këtë në një qërë. Sa kom gëndin pra përsishtë? Që nuk i këtë rukur asë? Kom për të thëllë ofër ofër 4-5 këtë po. Njumë. Që është një e të qërë. Në Drënovës luftën, kush fatë një luftën, se me aftë luftën për bërë, në Drënovës kampën, kush e nisi, a një paci, Bajram Sadiki.